Basketbolistët e Teutës së Durrësit fitojnë ndaj Elbasanit në një ndeshje mjaft të vështirë në transfert dhe ruajnë kreun në tabelës, duke forcuar kështu pozitat dhe pretendimet e tyre që sezonin e ardhshëm të luajnë në Superligë. Ndeshja në transfert ndaj Elbasanit u fitua me rezultatin 69-67, kura në sy pjekuria e djemve të Teutës që ditën ta mbajnë lojën nën kontroll gjatë gjithë kohës. Kjo ishte ndeshja e parë e fazës së dytë të kategorisë së parë të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Në kategorinë e parë, krahas Teutës bëjnë pjesë edhe Studenti, Elbasani dhe Skënderbeu. Ndeshja në Elbasan nisi e fortë, por e ekuilibruar. Në minutat e para, Elbasani tregoi një lloj hapësirie, por Teuta u fut shpejt në lojën e vet, duke e kontrolluar atë më së miri. Teuta kaloi në avantazh, avantazh të cilin e ruajti gjatë gjithë ndeshjes. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin 36-35 për Teutën. Edhe dy periodat e tjera të pjesës së dytë ishin po aq të forta, ndonse u pa qartë se Teuta kishte shkuar në Elbasan për ta fituar atë ndeshje. Loja u zhvillua e fortë dhe e shpejt me sulme dhe kundërsulme, por Teuta u mbrojt shumë më mirë dhe ishte më efektive në lojën e saj. Gjithnjë djemtë e Durrësit qëndruan në avantazh duke mbyllur gjithë ndeshjen me rezultatin 69-67. Kjo fitore e ngjit Teutën në kuotën e 12 pikëve pas 5 fitoreve dhe 2 humbjeve. Në të njëjtën kuotë pikësh qëndron edhe Studenti, ndërkohë që Elbasani ka 10 pikë dhe fundin e tabelës e mban Skënderbeu me 8 pikë. Ky sezon ka qenë ndër më të mirët për basketbollin dursak për vite me radhë dhe rezultatet e djemve të Teutës kanë rizjuar shpresat e qytetit për ta parë ekipin e tyre të luajë në majet e basketbollit të vendit tonë. Ndeshja me Elbasanin ishte e rëndësishme pasi ajo skuadër ishte ndër pretendentët direkte për të zënë vendin ekipit dursak. Tani Teuta do të presë në Pallatin e Sportit Ramazan Jala ekipin e Studentit, në një ndeshje e cila premton të jetë po aq emocionuese sa ajo me Elbasanin.